Seanca e kuvendit sot filloi me disa ndryshime në rregulloren e punës. Meqense po ndodh shpesh që deputetët të mos marrin pjesë në votimin e projektligjeve dhe numri i tyre është tejet i madh. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli kërkoi që pas debatit të caktohet një kohë veçantë për votimin e projektligjeve. I përcaktojnë dy raste, në ora që se pajtoni jo, në ora 16, votimin e parë gjitha projektligjeve cilat janë trajtu, edhe në ora 19, votimin e dytë. Kjo kërkesë u kundështua nga vetëvendosje. Shefi grupit parlamentar të kësaj partie, Glauko Njufsa, tha se grumbullimi i projektligjeve është shkaktuar për shkak se po marrin kohë seancat për demarkacionin. Duke u përqendruar vetëm në atë, na kanë humbur një 4 apo 5 javë. Por kërkesa e kryeparlamentarit Veseli u përkrah nga PDK-ja dhe Nisma. Fakti që janë grumbulluar shumë pika në këtë seancë, s'ka të bëjë veç me seancën për demarkacionin, po edhe me debatet e shpeshta parlamentarë që po e marrën nga një ditë, edhe me interpelancat e shpeshta të opozita e fort. Unë mendoj që propozimi juaj është pragmatik dhe as pak i jashtëzakonshëm, sepse në fund fundit pikrisht në këtë kuvend dhe në këtë legislaturë ka pasur edhe raste tjera kur ne kemi ezauruar të gjitha diskutimet për një sër pikash dhe në fund kemi votuar. Ndërsa LDK-ja kërkoi që pas çdo shqyrtimi të votohet projektligji. Mos të ngarkohet seanca me kaq shumë ligje, sepse kjo seancë është kështu 3 ditë nuk mund të kryhet. Në fund kërkesa e LDK-s u votua me shumicë votash. Do të votojmë çdo projektligj ta shohim sa janë korrekt deputet me qëndru, sa kemi korrekt, vetëm ti shohim. Po këta cilët kanë votuar, dijen publike do të jenë. Në kohën e deklarimeve jashtë rendit të ditës, deputeti i Nismes Milaim Zeka u përpoq të sqaroj mungesën e tij dhe të disa deputetëve në seancën për demarkacionin kur ishin në Maltezi. Por u kritikua nga kryetari i kuvendit Veseli. Ne si deputet parlamentit Kosovës e kishim planifiku atë vizit dhe ne kemi ardhur në ora 4 në Prishtinë, por gjatë rrugës në kanë njoftu se është shty seansa. Më lidhe e kryesisë kuvendit, e mbajtur një ditë ma herët, ka kërkuar që të kthehen deputetet të martën. Nuk jeni kthy, jeni me shpenzimet e juja, keni nejtë për dëshirën e juj. Kjo është e qëfar duhet them, jeni munduar të postoni foto patriotike nga jo pjesë, ajo që është e sila është e drejtë e juja, rrugat si keni të kësia. Fjallin e kërkoj edhe deputeti i vetëvendosjes Frashër Krasniqi, i liruar nga burgu ditë me parë. Por krye parlamentari Veseli janë ndërpreu fjallin. Unë sot, sinqerisht, kom dalë këtu vish për mja u po dhe njëherë ftyrat juve deputetve të PDK-s, e disa edhe për juve të LDK-s, edhe mja u bo dhe pytje në një mënyrë shumë të sinqerë. Ndale a rezia fjallin, jo mëri, kom... Ndale fjallin edhe shkon vend, këtën vend, se dhe patriotizm për nashqeta, ndale fjallin rezia shko këtën vend. Si ki e kryve, andin hoti. Andin hoti, ndalit fjallin. Po e s'ki me folë sa t'jem on kryetar, sot. Po vlasë tash për 3 minuqin. Pas këti veprimi, deputetet e vetëvendosjes braktisën salën. Në hollin e kuvendit, deputetet Frashër Krasniqi dhe Glauko Njufsa mbajten konferencë për media. Këm pas mja u bo vish një pytje, që çka dëni me thonë sot para qytetarëve të Kosovës, para nonave tona, para familjeve tona. A dëni me dalë mu bo korrekte me kërku falje, që 2 vjetë na keni maltretu me një rast më në tu në politik. Kadri Veselit sot i doli ftyra e vërtetë. Ftyra e gangsterit. Reagoj edhe shefi i grupit parlamentar të LDK-s, Avdulla Hoti, për mes Facebookut. Kryetari i kuvendit po kalon nga një ekstrem në tjetrin, në kohën kur është dashur të ndaloj hedhjen e veve dhe gazit lëcjellës, që kanë gjarë 10 herë në këtë kuvend. Ai jo që nuk e ka ndaluar hedhjen e gazit, por nuk ka sjell asnjë mas si që parasheh rregulloria e punës e kuvendit. Deri dje lejon të futej dhe të hidhej gaz në kuvend, kurse sot ju merë fjallën deputetve. Kështu nuk menagjohet institucioni me i lartë i shtetit, prandaj duhen ndryshime. Ndërkohë, seanca po vazhdonte në pikën e dytë të rendit të ditës, koha për pyetje parlamentare, por shumica e deputetve dhe kabineti qeveritar nuk ishin prezent. Deputeti Shemsi Syla, pyetje për kryeministin Ramush Haradinaj, Shemsi Syla, s'është këtu. Deputetja fitore Pacolli, pyetje për kryeministin Ramush Haradinaj, nuk është këtu. Prandaj unë e jap pauzën deri në orën 2.